Gjarpri me dy koka qel në një dyqan kafshësh. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në një dyqan kafshësh shtëpiake në Angli është duke qëndruar një zvaranik i veçantë. Një gjarpër me dy koka është në atë lokal i cili sipas Exeter Exotics u qel pa ndihmë rreth 4 javë më parë. Dyqani i kafshëve tha se gjarpri ishte mirë pas rreth 5 javësh, me një kokë që hante lehtësisht sardelet e ofruara. Ndërsa për kokën tjetër tha se tregon një interes për ushimin, por duket se ka një fyt më të ngushtë që kërkon ushim më të vogël.